deputet Zonja Vëzotri, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, disa ditë më parë ne si grup parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës e iniciuam mbledhjen e nënshkrimeve të nevojshme për të thirrur seancë të jashtëzakonshme për shpërnguljen masovike të qytetarëve të Kosovës, të cilët po e marrin rrugën pa kthim drejt vendeve të ndryshme të botës. Por kjo për qeverinë e Kosovës është normale për vetë faktin se qytetari Kosovës për ta nuk është në rend parë, kështu që as nuk shprehen interes të dëgjonin për këtë realitet të hidhur që po ndodh në Kosovë. Ky është një realitet për të cilin nuk do të kishim biseduar që do të flasim kaq shumë vite pas luftës, por që fatkeqësisht sot në vitin 2015 flasim pikrisht për ikjen, për emigrimin e popullit ton në gjajshëm me egzodët gjatë periudhave më të trishtueshme të historisë sonë. Periudha për të cilat do të duhet të mësonim veç në histori e jo të jetonim përsëri në këtë realitet e hidhur në të cilin çdo qytetar shpresën e sheh në një vend tjetër, por jo në Kosovë. I nderuar kryeministër Zoti Mustafa, është momenti i fundit që të ndërmeni ndonjë veprim për ta kthyer shpresën e qytetarëve të Republikës së Kosovës, që të fillojmë të mendojmë se edhe Kosova është vend ku mund të jetohet dinjitetshëm. I nderuar kryeministër, qytetarët e Kosovës që nga qeshori i vitit kaluar nuk kanë dëgjuar duke folur për rritjen e zhvillimit ekonomik, për fillimin e ngritjes së cilësisë në arsim, në shëndetësi, nuk kanë dëgjuar se si do të ndani gjyqësorin nga politika, e mbi të gjitha nuk kanë dëgjuar se si do të filloni krijimin e 120.000 vendeve të reja të punës që pikrisht ju i premtuat, e 200.000 vende tjera të reja të punës të premtuar nga partneri juaj qeveritar Zoti Thaçi. Mos vallë keni menduar ti punconi jashtë Kosove, ku sot më shumë se 30.000 qytetar e kanë braktisur vendin, kjo na lën të kuptojmë se kjo qeveri nuk po shpreh asnjë interesim për qytetarët e vendit. Zoti kryeministër, deri kur do të vazhdoj kjo heshtje juaj ndaj këtij egzodi, apo kur do të vijë momenti kur qeveria juaj do të thret zërin e ndërgjegjes për të ndaluar këtë mjerim? Dhe nuk mjafton ndonjë deklaratë aty këtu nëpër media të cilat thoni mos e lëshoni vendin tuaj? Deri kur do të vazhdoj që me policë të kufiri të mundohet të ndaloj poplin që nuk ka asnjë qëllim tjetër për pas ideale njerëzore për një jetë më të mirë, për ndërtim e një familje me një realitet jetësor ku nuk shtrihet dora për të kërkuar lëmosh, po ku dora e shtetit është ajo e qytetarit i jep mundësin të ndërtoj jetën? A s'është kjo diçka e shenjtë në jetë e çdo njeriu në globalin me të cilin po jetojmë? Nga kjo qeveri, çdo ditë po dëgjojmë shprehje se Kosova do të jetë pjesë e shtetit përparimtarët e Evropës. Dhe asnjëherë kjo qeveri nuk mori shembull nga Perëndimi, i cilin e periudhat më të këqija të tij urimkem nga politika zhvillimore, nga politika që si rezultat të tyre kanë bërë që qytetarët të ishte i pari e pastaj të vinte pushteti, nga politika që do të bënin një pushtet ynë të ishte pushtet që do të shërben të ndaj qytetarit e që qytetari atë njëherë nuk do të duhej i shtypër, i në përkembur, i pa punë dhe i pa shpres në tarmen. I nderuar kryeministër, është koha fundit që të reflektoni dhe të mendoni për një zhvillim më të hofshëm, më të shpejt vendit. Për ju ceki, vetëm në komunën e Gjakovës kanë braktisur shkollat 308 nxënës. Në Gjilan, po ashtu, kanë braktisur shkollat 317 nxënës. Mos flasim, vetëm këtë vit po flasë. Mos flasim për ndjenja tjera, apo për profile tjera, që ndoshta Kosova do të zbrazët shumë shpejt. Prandaj, ju lutem si qytetar, si deputet, që kjo qeveri ose
të pranoj realitetin që nuk mundet më dhe të shkoj ose të filloj hofshëm zhvillimin e vendit. Faleminderit.